cili realisht ose me cilin kishim paraprak bisedonim për temat që kanë të bëjnë me Maqedoninë, fusnotën, si reflektohet ajo në Kosovë, pastaj simbolike nacionaliste të kryeministit Gruevski dhe për atë se si janë marrëdhëniet me liderët ose liderët tjerë shqiptar. Por çdo që Gostivari dhe vrasja e dy shqiptarëve atje nga Nipolic na bën që të nisim temën me atje. Mendoj mirë se erdhe. Atëherë nuk mund ta shmangim temën e këtij, po themi, tragjedie para së gjithash, e cila është ndoshta e natyrës e rastishme duket, por mund gjykohet se është edhe e një ndoshta nacionalizmit ngritur këto vitet e fundit me simbolikat nacionaliste gjithandej në Maqedoni nga kryeministi tash. A mund të kem gabim në këtë konstatim? Vjen shumë keq, rasti është shumë tragjik dhe mund rrezikohem që të keq kuptohem. Megjithatë do ta them mendimin tim sinqert para jush. Gjë e parë që thash në vetvete kur ndëgjova këtë tash mrim këtë dhe një shkoh me vrat dy shqiptar për një sekond. Nuk ka ndodhur kjo as në Jugosllavi. Pa dyshim se është kjo një pasoje, një politike të jetë përullëse, nënçmuse, që ka pranuar partia shqiptare që është pushtet, ofendimeve dhe sharjeve që na vishin prej akademisë shkencave deri në terenet sportive, dhe mendoj se kjo punë nuk do të ndodhë. Trimnimi Maqedonëve vinë si rezultati mos e rezistencës përfaqësuesve legjitim të shqiptarëve. A është kjo realisht një pasoje, një, po themi kështu, një dignitetit munguar që në fillim pas pavarësisë, pastaj një përpjekje për të bërë një politikë të përbashkët qetë atëherë kur Arben Gjaferi dhe ju dhe është një partinë demokratike shqiptare dhe Levizjen shqiptare dhe atje dhe pastaj u këthyet prapë një pozicion, po themi, lojaliteti ose mos themi të një dignitetit munguar në raste të shpeshta karshi i faktorit maqedonë. Këto kvalifikime kanë bënë Mali Ahmedi. Unë jam 10 vjetë në opozitë dhe për dhe sheja është 10 vjetë në opozitë. Ju e dini dhe gjithë Kosovë e dini se sa dinjitos kemi qenë ne në kohën e qeverisës tonë edhe me menaxhimin e krizës së Kosovës. Mendoj sinqerisht se kjo është pasojë një përkulje të jashtëzakonshme të çlirimtarëve në Thojzë dhe sinqerisht mendoj se kjo punë nuk do të ndalë. Mentaliteti slavë është ata të marrin gjysmën e oborit dhe më pas taj bëjnë pazar që ta ndajnë për gjysmën e oborit. Nuk e pas ke ndryshuar mendimin që nga koha kur ju një se i quen e ande qërimtar në Thojza? Absolutisht të është i quen edhe trathar, për shkak se... Kjo është akuzë e ranë me gjitha të. Ku i quen ashtu 2001-shin rëzikosha që të mvlerësojnë se unë tash jam shumë i nervozum që kam humë pushtetin 10 vjetë pas të gjitha faktet, të gjitha parametrat flasin se nuk kanë ndryshuar asgjë. Kur ju kam takuar në luftë, realisht kur ka plas lufta, keni thënë që kanë hyrë në mal pasopat dhe nuk do sjellin asgjë në Maqedoni dhe ato që ata kërkojnë ne moti do t'i bëni. Çështja ka shkuar edhe mbas, fatkesisht. Sot e keni komandirin e stacionit policisë apo nashallnikën e Gostivarit është maqedon. Më thonë është një fakt frapant që duket. Dhe mendoj se gjitha e manipulim tashmë sqarohet vetëm me një revolucion të kuq të rrëzimit për pushtetin me dhunë, një forse politike si që është PDSH-ja. Nuk është edhe situata aq dëshpruese, ata nuk arritën që të na zhvijnë. Qëllimi kryesor i tyre ishte që ta zhvijë këtë forcë demokratike. Unë mendoj se zgjedhjet e kaluara tregun se megjithatë ky është një faktor i pazavendësueshëm për shqiptarët siç është partia jonë. Pa tjetër se duhet të them edhe diçka tjetër, se në këtë kontribuojnë edhe toleranca e bashkësisë ndërkombëtare, për fatkeqësisht konstatoj ndaj qeverisë Gruevski dhe ndaj politikës së tillë. Kjo do t'ju bëj me pyetje të veçanta. Po. Tu ka një gjë që se kuptoj njerëzit që jetojnë jashtë. Nacionalizmi i Gruevskit duket se është antigrek, po efekti i nacionalizmit Gruevskit te grekët është vetëm virtual. Efekti i vërtet godet mbi shqiptarë. Dhe këtu është kështë kuptimit e bashkësia ndërkombëtare. Mirë, atër po flasim për një simbolik ndërtuar të nacionalizmit e Gruevskit. Po flas për një simbolik për faktin se simbolika aty ndërtuat në bjartu përmendorët e mëdha që e kanë okupuar shkupin, kafshin, por si që quin në një pies edhe maqedonasve, po edhe një pies e shqiptarve kafshet e ndryshme, por më thuni, kjo simbolik realisht apo godet shqiptarët apo po provohet mobilizoj Maqedonit për të ndërtu një identitet dvetin
të fort, të munguar, si doni ta quaj. Është puna e tyre, mos u pengon. Po kjo e para që thatë është e vërtetë. Kjo godet shqiptarët. Ata po të kultivojnë identitetin e tyre, është diçka tjetër. Po ata kultivojnë identitetin e tyre mbi anti-shqiptarizëm. Dhe mendoj se koncentrimi i jon drejt Gruevskit flet për një mungesë të analizës mbrendshme. Fajtori kryesor për këtë është Alia Meti dhe BDI-ja. Unë kam qenë me Gruevskin 18 muaj në qeverisje. Të gjitha këto plane dhe dëshira, gjithë këtë kopsht zoologjik ajo kishte në kokë, qysh në kohën kur ishte në qeverisje. Një gozhë dhe një tullë nuk arriti të angullë gjatë 18 muajve, përshka këtë rezistencës fort që bënd të një forcë politike. Ata shqiptarë cilë dhe kanë legjinitetin duhet edhe përgjithsin të ambajnë. Është interesant se ju pas kanë, nëse mund të themi kështu, ju pas kanë ngrit në nivelin më të një shkallë, më të nalt apo dy të nacionalizmit, se nuk keni qenë kaq jashtë për dikur. Unë gjithmonë kam qenë i tillë, po varësisht prej... Gjuha qenë ka shumë e ashpër ndaj koalicionit që qeverisë në Maqedoni. Ka 4 vjetë që kam këtë gjuhë të ashpër. Po, e kam dhe gjuhë, po. Në zgjedhjet e fundit, unë kam thënë se mund të premtoj se po të marim një legitimitet plot, ne do t'i tërhekim zvarë, gjitha ta. Neve nuk na pengon identitetit tyre, po ata këtë betejë të mbrendshme të identitetit tyre e shfrytëzojnë për antishqiptarizëm. Gjithë ky arsenal, efektin e vërtet e ka mbi shqiptarët. Tash ambasadorit amerikan javën e kaluar, po të kishë problem fetar në Maqedoni, pse ata shkuen në xhamin e manastirit vdekje shqiptarëve? Po të kishë problem me muslimanët, pse ata në përndeshje sportive bërtasin vdekje shqiptarëve? Thjesht ne të gjithë duhet të kthehemi dhe të koncentrohemi te forca politike e cila e ka legitimitetin. Nuk guxojmë të sillemi se Gruevski është ai fajtori kryesor, jo, fajtori kryesor është ai që ja mundëson që ai këtë politikë ta bëj politikë pragmatikë. Do ta bëni të ndryshe? Absolutisht. Ku janë mungesat e Alia Metit në këtë moment përveç që ja mundësoni, si që thoni ju, një politikë antishqiptare shefit qeverisë? Po mungesat tjera janë, unë mendoj se është politikani cili nuk mbart me vete përgjegjësinë. Vetëm t'ju rekujtoj se hyrja e tij në politikë me push premtoi çlirimin e shqiptarëve. Përkundrazi. Ja keni mësuar dhe jo. Unë jam mundsova që mos të kemi luftë qytetare, për shkak se çdo popull normal, në çdo civilizim normal, nuk ju lejojnë që të futeni me pushk. Po mos deshet ju atëherë, edhe nuk do të ndodhte. Po nuk ishte bashkështu, është nuk duhet i kthehem asaj kohe. A i nëziti Macedonasit dhe më pashta i kujtohet, i ki në Prizren, merte infuzione, në eve në ngelen zorët në përkëmbë, dhe ne u detyruam që ta mbështesim. Më thoi se këtë kryen ngritje, për hadër dhe për mës me humbë një numër të matë të djenëve të rritë, si literal ishtë në të drejtë ju bashkan gjitën kushtrimit të lirisë. Preferoj më tëj për të flasë për rezultatet e tanishme. Rezultatet të anishme janë katastrofale. Besoni, shqiptarët të maqinisë në këtë gjendje s'kanë qenë asë në kohën e komunizmit. Ne, pre buxhetit shtetit, vazhdojmë të marim vetëm 2%. Mos flasë për çështjet tjera të cilat katër sipërisht... Sa kontribojnë shqiptarët dhe komunat që janë të banuara me shqiptarët dhe udhëheqin nga shqiptarët në buxhetin e Maqedonisë? 30% minimum. Dhe merrni? 2%. Dhe këtë kjo është në Maqedoninë lindore? Absolutisht, dhe në kopshtin zoologjik të Gruevskit, të cili kushton 800 milion euro. Dhe ndërtimi i shkupit, apo markimi i shkupit me ortodoksizëm dhe me slavizëm, është bëhet edhe për mjeteve tona. Mirë, a realisht me që ndërkombëtarët me siguri janë të njoftumë për këtë disbalans të shpërndarjes buxhetit, si është e mundur që spaku shqiptarët, nëse jo në pikpamje politike të ku janë të ndarë, të mos bashkohen s'paku në shpërndarjen e buxhetit? S'kemi ne si të bashkohemi, për shkak se bashkim më të madh s'ka mundësi që të kemi. Unë ja kam mundsu 4 vjet e fundit, ja kam pranuar që i ka fituar zgjedhjet dhe le të mbaj përgjegjësinë. Mendoj se veprim më korrekt politik nuk do të kishte. Unë luaj rolin e një opozite konstruktive, do nuk kam më tepër si t'i ndihmoj. Nëse unë filloj që të kalkuloj me Gruevskin apo me dikën tjetër, kjo është dëmi që mund t'i shkaktoj atij. Megjithatë, mendoj se përgjegjësia realisht duhet të jetë mbi atë forcë politike e cila është qeverisë. Mirë, kur keni pas qëndrim ndaj partive maqedonase, ndaj politikës maqedonase, keni pas dy qëndrime. Njërin cili ka qenë pak i mbështjellur me racionalizëm dhe ju i ashpër.
realisht modeli i Arben Xhaferit dhe Mendu Thaçit ka funksionuar në këto dy pika. Atë mungon Arben Xhaferi në pika të cilë, pika në cilën ju e keni humbë durimin. Jo, se kam humbë durimin, asë mungon, nuk mungon asë pak se Arben Xhaferin me vete, kam non stop i kemi 3 metre zyrat ku rrim, është kryetari i ansamblesë, këshillit qendror të partisë dhe kuptohet këshilltari pazëvendësush numër 1. Mendoj se shpeshherë Arben Xhaferi është shumë më i ashpër se unë, po mënyra se flas, po artikulimin e ka mënyra se si ai artikulon. Ashpërsia but ose butësia ashpër se thua. Si artikulon gjanat është tekret ndrysh. Do të vazhdoj të në rrugës që do ta kem përpara të mburën për shkak se ai është mentori i cili ka kriju këtë koncept politik të unë. Ndërsa unë jam garantuesi se në të ardhmen nuk do të rrëshqet partia për këtë koncept. Nëse me gjitha të do detaje, shikusi i Kosovës nuk i din. Si është e mundur që ju e keni ndërtu një koncept politik realisht për herë të parë shqiptar, i cili u shpërnda me shumë mund në Maqedoni, që të rikthehet në favor të Ali Ahmet. A keni shpjeguar ku ka qenë problemi, për arsye se ju keni pas një parti intelektualisht fort, keni pas qëndrime intelektualisht fort, për herë të parë maqedonët janë ndi shumë inferior, sidomos ndaj debateve ku ka marrë pjesë Arben Xhaferi dhe ju. Si është të mundur që ky besim i humbur ndërkohë te ky elektorat? Apo të themi, nëse guxoj ose nëse më lejohet mua, që shqiptarët e Maqedonisë nuk e kuptojnë intelektualizmin politik ndonjëherë? Jo, nuk është ashtu. Ai krisi me pushkë. Alia ka krisë me pushkë, aty ku kërset pushka, vota nuk funksionon. Alia sot e kësaj ditë vazhdojnë që të mund kërshohet 20.000 me 100. Ishte e para. E dyta është se a i bëri një kokullje dhe një dhanje qafës drejt Macedonëve dhe të dy forcat kryesore politike Macedonëve se preferojnë ata. Dhe ata janë forcat respektushme të cilat në dikoj. Kje një pjesë shqiptarve e ulin kokë. E, pa dyshim, ata që mbështesin atë. Dhe ata dy forcat politike ndikojnë shumë. Edhe e treta, që është poshtu e vërtet dhe unë nuk mund të iki se bashkësia ndërkombëtare preferon një politikë të këtill, po deri kur nuk e di. Për shkak se vlerësoj unë se Maqedonia është e konzervuar momentalisht në një këmish të aty të tmarrit. Maqedonia asnjë një problem nuk është zgjidhur. Vetëm Gruevski ndoshta edhe Alia mendojnë se janë zgjidhur problemet. Maqedonia tek do të fillojë që të hapet problemet të cilat i kalon pas zgjidh edhe Alia dhe Gruevski. Mirë, meç mendoni që ky binom Gruevski Alia Meti janë funksional në këtë moment, qoftë për Greqinë, qoftë për Bashkinë Ndërkombëtare, a do të thotë që këta e kanë lënë qëllimisht problemin e pazgjidhur të Maqedonisë dhe dëshirojnë që ta mbajnë ish Republika me atë fusnotën ish Republika Federative o ish Republika e Maqedonisë si fusnot duke mos provuar që të ndryshojnë në një koncept qytetar Maqedonin ku i takon edhe Maqedonazve dhe Shqiptarë. Më mirë do të kisha thënë asë njënës kuptojnë se që bëjnë. Gruevski është një politikan pa përvojë, i cili imiton Miloševićin, por shumë ngrotesk, fundit i tij do të jetë katastrofal. Ndërsa Aliu nuk i njeh konceptet themelore të politikës. Dhe unë mendoj se ai vazhdon të jetë i fascinuar me situatën e rregullimit të pasaportës të tij dhe gjendjen e VIP personit prej diasporës, në një VIP person dhe lumturinë e tij e këmben me lumturinë e popullit vet. Megjithatë, je pak ironik këtu. Deri atë nuk ka arrit. Po, ka arrit për shkak se ju lutem nëse lexoni komunikatën numër 5 ku ai e drejton te atë forcë armatosë, thoshte se do të çlirohen shqiptarët. Dhe tash me plot komoditet ai rrin 10 vjet pushtet dhe jo që s'ka ndodha çlirim, po ndodhin gjëra shumë të këqija. Megjithatë më lejoni të konstatoj edhe diçka për korrekti. Edhe bashkësia ndërkombëtare e ndese ka vendosur në renditje me Maqedoninë dhe për këtë arsye kjo është situata që është. Unë para shoh që pas stabilizimit të raportit Kosovë-Serbi, apo më mirë ta them, Shqiptar-Serbi, Maqedonia do të vinë rendite. Dhe atë nuk do të mund as Gruevski as Aliu ta mbajnë këtë status. Mirë, po ndalim tani konstatim të ambasadorit amerikan në Kosovë, që ishte shumë ndryshe nga ambasadori amerikan në Maqedoni. Realisht e quajti këtë kryenetësi të kryeministit Maqedonas e quajti të pakuptim dhe vendosjen e asaj që ka bërë deri më tash realisht e quajti në një farë mënyrë rrezik për Maqedoninë dhe për projektet evropiane të Maqedonisë. A mund ju ta shpjegoni pse
Gruevski dhe Aliameti nuk provojnë, prapë për i kthejmë pyetjes, që ta ndërtojnë një Maqedoni e cila është ndryshe, që nuk i përket emrit të tillë dhe të jetë pengë këtij